Shkon në 500 numri i qytetarëve të Krujës që kanë marrë shërbim shëndetësor në urgjencë për shkak të helmimit nga kontaminimi i ujit të pishëm. Në vetëm pak orë, në shërbimin e urgjencës në Krujë janë paraqitur 150 raste, të cilat kanë shfaqur simptoma helmimi si diare, temperaturë të lartë, dhimbje koke e të tjerë. Por ndërsa Kruja po përjeton një dramë shëndetësore për shkak të helmimit masiv të banorëve, spitali i këtij qyteti ka mbyllur dyert për gazetarët. Veç policisë private në derën e spitalit është vendosur dhe një efektivi policisë së rendit, të cilët nuk lejojnë që gazetarët të futet në ambientet të brendshme të spitalit për të komunikuar me pacientët të sëmurë. Një ditë më parë analizat laboratorike të Institutit të Higjienës treguan se helmimi masiv i qytetarëve kishte ndodhur për shkak të kontaminimit të ujit të pishëm nga shirat e ditëve të fundit. Megjithatë, janë ngritur pikpyetje rreth sigurisë së depove të ujit në bashkinë e Krujës, pasi në to mungojnë rojet. Fakt i cili ka irrituar qytetarët, të cilët prej 4 ditësh nuk kanë as ujë të pishëm në rubinetat e banesave të tyre. Qytetarët ankohen dhe akuzojnë bashkinë e Krujës se në këtë situatë emergjence kanë lënë gjithë qytetin pa ujë, pasi dhe autobotët që ishin premtuar se do të sillnin ujë për qytetarët nuk kanë shkuar në lagjet të qytetit. Jo, unë personalisht vetë jo, po që djali i go qa po, e bazimi bargoj, ujë me munjek. Si po ja boni dhe që qa ujë po konsumoni? Unë e blej, për bi, për laj, e ndi, po gjitha. Nëse do vazhdoj mungesa ujë të pishëm, a keni mundësi ekonomike për ta përballuar? Jo, për 200 balli dhe shkur njënim, si që më shetë dohe, ujë. Po e bleni ujë në pishëm? Po, po, po për t'u la? Për të lau me ne dhe dhe kërna vi me ne dhe i to. Në këtë që në përsh po më dërë, më duke. A keni mundësi ekonomike për të përbalu të shtuat? Unë jemi invalid. Kjetë në 50.000 lakë marë, te kam pa punë, kjo, një në gjenë dhe dyko i vetë. Kjo veni, kjo veni, te është të rbushat, e edhi rama. Në gjendje ekonomike i në dëbë, nuk kina mundësi me përbalu, se si marë. Qa ujë pa konsumoni aktualisht? Marë më dëshan me pijë në prata. Ale, kështë në kina mund me marë në i ashtë në kërë. Mirë pa duhet ujë shumë nuk unë i... Prefekti deklaroj tje se po shpërndahet ujë gjitha lagjit e qytetit për gjitha familjet. Prefekti po, prefekti ka rrejt 40 vjetën e... Kanë rrejt 40 vjetën e dushet për rrejtën. Ndërko Prokuroria e Krujës njoftoi se kanë nisur kryesisht hetimet për veprën penale, ndotja e ujit, e ujrave dhe tokës, me pasojë dëmtimin e shëndetit të personave. Sipas organit të akuzës, hetimet do të kryen për zbulimin e shkaqeve që çuan në helmimin e banorëve dhe individualizimin e përgjegjësive penale për personat përgjegjës. Për të gjitha këto, po kryen eksperimente mjekoligjore për të përcaktuar se cili ka qenë shkaku i helmimit të banorëve, si dhe analizë fiziko-kimike dhe bakteriale e ujit.